Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuli teksa unjo me investimet e reja në nënstacionin elektrik në Lezhë premtoi të tjera ndërhyrje me qëllim përmirësimin e shërbimeve gjatë sezonit të ardhshëm turistik. Gjiknuli tha se një tjetër investim i parashikuar për këtë zonë është edhe rikonstruksioni i linjave dalse nga nënstacioni Lezhë duke rritur cilësinë e furnizimit me energji për rreth 50.000 banorë. Ky nënstacion ka qenë një nënstacion që vazhdimisht përmbytej, por me ndërhyrjet e bëra vitet e fundit dhe me një investim goxhat madh rreth 3 milionë euro, u bë mundur që këto probleme, këto hetutje të shmangeshin në Lezhë. Nga ana tjetër, në qytetin e Lezhës dhe në bashkinë e Lezhës kanë vazhduar investimet të tjera në rrjetin elektroenergjetik. Janë rreth gati në përgjithësi janë 5 milion dollar të investuara në këtë drejtim. Duke u ndalur tek sektori energjetik në tërësi, ministri Gjiknuli tha se 2018 do të jetë një vit i thellimit të reformës. Viti që kemi për sa i përket sektorit në energjisë elektrike do të ketë reforma të thella, vetë kompania do të nënshtrohet një ristrukturimi me ndarje të mëtejshme brenda saj. Kemi një vit ku fillon japi frytet plani i rimëkëmbjes financiare përfshirë dhe larja e shumë borxheve dhe gropave të vjetra financiare të krijuar në sektor gjatë viteve të krizës. Këto ditë në Lezhë kanë zbarkuar të gjithë ministrat e kabinetit, pasi të premten u organizua dhe mbledhja radhës e qeverisë në këtë qark në kuadër të vitit të Skënderbeut.